أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين اللهم سبحانه وتعالى falenderoj salatat për shëndetit Muhamedit sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ja dërgoj dhe adresoj familjes, shokëve dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij ndriçueshme deri në ditën e gjykimit. Allahumma amin. Të nderuar vëllezër, të nderuar xhamatli të pranishëm, lut Zotin e Madh që Allahu në këtë ditë të Ramazanit Allahu lutjet e tona të na pranoje, agjerimin ton Allahu na pranoje, veprat e mira Allahu na i shumë fishoje dhe të kemi prej atyre të cilët Allahu është i kënaqur me ne ya Rabbel Alamin. Të nderuar vëllezër, vazhdojmë inshallah me rrëfimin e radhës, i cili është rrëfimi i 3 personave të ngujuar me një shpellë. Këtë hadith e transmeton Imam Buhariu në Sahihun e tij dhe Imam Muslimi një ashtu. Zuni atë vrimën, atë birën ku hinën në shpellë në atë kodër, atëherë ata e panë që nuk ka kush që mund ata t'i ndihmoje dhe i thënë atyja njëri tjetrit: o ju, asgjë nuk mund t'ju shpëtoje përveç se vërteta. Prandaj secili prej jush le t'i baje dua dhe le t'i lutet Allahut për ndihmë, duke përmendën një vepër që është vetëm për hir të Allahut, pa pas hisën e të askush. Kështu që i pari prej tyre tha: o Allah, unë e pata një shërbëtor, një punëtor të kon, derisa kur erdhi gjysa e dytës duke punue, ai në sheh revolte u largu pa e mor hakun e vet. Dhe pas një periudhe të gjatë ai u kthi, o Allah, me kërku hakun e vet. Dhe kur erdhi tek unë, më tha: o ti njeri, bërma hakin e pareve të cilët e kam punu tek ti, ose o robi Allahut me një transmetim. Dhe unë i thash atina: ja këto bakti, deve e dele e lopë, të gjitha këto i kum ble me paret e tua të asaj dite, i kum shumëzu dhe ja meri ketë këto. A i më tha: po talësh me mu, apo bën hajgare me mu, qish unë i ketë këto, do me vitë unë s'ka marrën, unë ku marrë të ti tash që me marrë hakin tem? Tha: wallahi, unë e këta ketë për ty e kam bon. Atëri i qoj dur dhe tha: o Allah, në qovë se unë këtë veprim, a i mur krejt delet, edhe devet edhe lopë, o Allah, në qovë se unë këtë veprim e kam bo për hirë tane dhe ti e dim, atëri o Allah, lëvize gurin. Lëvizi gurin nga shpela mirë, po jo mjaftushëm për mu fut aty, për me dal. I diti i qoj dur dhe tha: o Allah, një bari, një çoban, ti e din se kisha prindër të moshuar, të cilëve gjithë një ju jepja qumsht para se me ju dhanë familjes të time për çdo natë. Një natë u vanova dhe kur erdha ata kishin e ranë gjumë, derisa fëmijët e mi dhe gruaja ime ishin zgju duke më pritën mi u çu atyre qumsht. O Allah, unë të qëndrova te koka e tyre, te i prindërve, edhe pse fëmijët e mi i dëgjësha duke qajt, derisa o Allah i madhëshëm, kur u çuna ta në sabah ju dhash për me pije, e në qovë se e kam bo këtë vepër për hirë tane, o Allah lëvizi guri. Lëvizi guri, po jo mjaftushëm, sa që me dal nga jo vrim. I treti tha: o Allah, unë e kam pas një vajzë të afërme, të cilën e kam dash shumë, derisa e kam orvod dhe ja kom dhon oferta që të bëjmë marrëdhënie dhe të bëjmë zina, derisa një ditë, o Allah, ajo kishëra në hall për pare dhe mi lipi 100 dinar. I thash asoj: ti jap me kusht, në qovë se unë edhe ti bëjmë zina dhe fahishe. Ajo i tha: bujrëm dhe bana ata, derisa u afrova që me bo zina. Ajo më tha: ki i frigën Allahut, mos ma humb vajzërien, andaj ke frigën Allahut dhe mos i bjerë punën, për pos se qishta ka leju Allahu me kuror. Atër tha: o Allah, në qovë se unë e kam bon, në shenjë që unë të kam pas frigën ti dhe në shenjë mirë njojë ndaj teje, o Allah lëvize gurin.
lëvizi guri dhe atër Allahu subhanahu taala i nxjerri të tre. Të nderuar vëllezër, normal këtu ke citimi hadithit dhe rrëfimi do të jetë pak më i gjatë dhe duke ndalë në stacione të ndryshme. Mirë, po ajo shka në fillim e kuptojmë që këto tre persona kanë qenë shok. Se njeriu udhimi nuk e merr me zokan. Udhimi nuk mirret me njërin që nuk ki muhabet. Udhimi nuk mirret me një njeri të cilin nuk mundesh me ndaje, nuk e ki njëtin kod të muhabetit. Shembull, një njeri i cili rren, një njeri i cili vjedh, një njeri i cili ofendon, s'mundesh me pas rrugë. Një njeri i cili janë koprac, cicijafsh, ma ata nuk bën me marr rrugë. Andaj, këto tre persona kanë qenë shok, të cilën e pas kanë pas një bindje, një ideal, një jetë, derisa një ditë, duke qenë qielli i hapur normal, pa pritmas ja ka fillu me ra një shi i rëmbyshëm, mu bë poplav. Dhe nga friga, për arsye se ja ka fillu të mushët toka me ujë, dhe timore dhe gurzit dhe bimët, nuk kam pas zgjidhje tjetër vetëse, subhanallah, forma artistike e këtij hadithi tregon shumë çka. Përveç se ato tre persona vendosën që sicili prej tyre me gjithë zgjidhje dhe e pa një birë e cila ishte në kodër dhe ati mendun që është shpëtimi, subhanallah. Sa mendun që është shpëtimi ati dhe u futën, në ato momente a filloj minjerë shiu alo më i rëmbishëm, i lëvizi dhe gurzit e mdoj. Sa murët bira për mu konë për me i njerëzit? Një bire madhe. Për me lëviz një gur, aq i madh, për me mbyll atë vrimën, a dosh mu konë lëvizje e shiut shumë e madhe. Andaj në ato momente, prej belas që ra shi shumë, u tutën që pare po desin, Allahu i sprovoj ata që me ra shiu dhe me umbulu edhe vrimën atyre në përmet ati gurit. Menon e vëllezër vetëm ndalë në këtu momente. Mu konë ju në këtë halë, duke hecë. Edhe sa me ndonë që ki shpëtue, vjen sprove e di që sa shpëtove, minjerë vjen sprove e di. Dhe këtu e shunat që në hadith ka ardhën miniherë, ka thonën, atyre ka thonën pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam në formën artistike. Rashi, posa rashi, ja filloj mi mor bimët, ja filloj mi mor gurzit, ato lipën zgjidhje. Posa inën ati, minjerë ju ra guri, subhanallah. Paramenon e vetën se cili prej nesh, në ato momente, mu konën me një zamet madh, me një vështirësit madhe. E këtu e kuptu në si cili prej tyre, që nuk ka mundësi, ai i cili nuk mundet dikush mi shpëtu për posë Rabbul Aleminit. Edhe këtu vëllezër, bëhet ajo bindje njeriut a ka kredit të Allah. Me pas kredit që me thirr dikanin. Ka njerë ne i kena me mjoshet ashtë i telefonat, dikush për neve. Mirë po, për me thirr dikan, a ki kredit ka njëherë. Apo fjale e urt popullore, a ki lon ftyrë me thirr dikan. Kur jenë zor, diku i ki morë borxh dhe s'ja ki kthi borxhin. A mundesh me shku për zdyti me li borxh? Nuk mundesh. Andaj edhe të Allahu, a ki lon kredit ti për ndonjë nevojë të cilën e ke. Subhanallah, Anas ibn Nadir ka qenë shok i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Derisa një ditë prej ditëve Enesi, motra e tij, ka ndodhur dhe ka bërë një akt të gabueshëm, ja ka mshu një grujes, ja ka thi dhomët e saj. Ja ka thi dhomë. Dhe në Islam, kush i thën e bën një dëm, hakmiret për të. Kjo është e drejta islame. Islami nuk ka vendi xhungullës, kujt me ju kujtu me mor hak. Jo, ligji islam e vendos sipas kushtetutës kur dhe çish dhe çka. I forti edhe ai e ka të drejtën që mu ju hakmor edhe i dopti ndonjëherë. Edhe shkandu vëllezër ka bo beje, ka thonë, pasha Allahun, prezencën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ka thonë pasha Allahun, s'kam ju thi dhami motrës teme. Këtu, tash me bo me më dëgju ju me vëmendje, i bje sikur se ju këndërshtu, ju këndërvy urdhrit e pejgamberit me athi dhomët, pse ja ka thi një gryes tjetër. Mi po këtu e disha i ka pas për qëllim. Pasha Allahun, Allahu s'ka me lanë motrën teme, mi ju thi dhomët sa jo njeri mirë, edhe pse ka gabue. Ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ka prej robëve të Allahut, të cilët janë të sinqertë dhe besnik, mu kanë që i lutën Allahut për diçka, Allah ju përgjigjet me njëherë. Sikur se, shembull, dikush e ka një zor, dhe ma unë, o Allah, po është madhnin tane, ndreje ujtin që e qeknina. Unë, Allahu, kur ti boje beje dikush shtu, Allah e ban. Nuk ka qenë kjo beje, dhe unë, e rastishme.
Sa që pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam ka tregu që Saad ibn Abi Waqqasit ju është bë duaja kabul. E dini pse ju është bë duaja kabul? Sahabët kanë shku shpesher, ka thonë bën dua për mua. Jo pse ai vëllazër ka qenë ai njeri i jashtëzakonshëm për diçka. Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam njëherë ka veti, ka thonë ja Rasulullah, që shumë bë duaja ime kabul, ka thonë kujdesu për ushqimin tan. Edhe njëherë ka thonë ja Rasulullah, që shumë bë duaja kabul, ka thonë kujdesu për ushqimin tan. Andaj këto kur kanë bën në një punë sahabët e kanë pas kreditin. Enes ibn Nadhir ka thënë për motrën e vet, vallahi s'kam ju thë dhami. Sa do bëjmë waqasi bëj këtë dua, Allah ju përgjigj. Apo ndonjëherë edhe nuk na përgjigjet Allahu dhe dje ceka. Pse nuk na përgjigjet Allahu? Nuk na përgjigjet Allahu sikur sa ti personit i cili pas ka ngrit dur dhe pas ka thonë: "O Allah, përgjigj mua, o Allah, bëma kabul. Ya Rabb, ya Rabb." Allahu thot: "Ushqimi ti është më haram, pija ti është më haram, veshmbathja ti është më haram. Çish më ju përgjigj?" Andaj, a ki kredit të Allahu ndonjëherë ti mi thon Allahut: "O Allah, kam nevojë për tyje." Këto njerëzit vëllazër, kur çish ishin duke ecë në tokë të rahatshëm, imagjinoni ju duke ecë të rahatshëm, duke lozë, duke bë muhabet, 3 persona, tu knaq, për njerëja filloi shiu i madh. Dhe nga i shi ata dështën me shpëtu dhe hinën me një vrim, me një shpellë. Bile me e saktë është vrim e vogël, se shpellën është me e madhe. Dhe hinën atë vrimën, atë birën që ishte në kodër dhe unë gujun ati, u strehun ati. Për njëherë Allah nga jo sprovë që i shpëtoj, mini e regjujti një gurë të madhi cili e mshelja të birën asaj vrime, asaj bire në kodër të asaj shpellë. Ati hupur mo dritat, ati hupi mo zani që dikush munat, as gjurmat më nuk ka, as dëmon shiu i ka fshi edhe ato shenjat që dikush me dita ka pas njeri ati. Uj nuk ka, buk nuk ka, sigurimi Zvicrës nuk ka, me thirë, po bajaraj priatel, nuk ka. Këtë janë të shkputa, në ato momente kanë me thirën, subhanallah. A kina kredit në me thirë di kanë? E në ato momente si cili prej tëre tha këshona: ja, pra ne jemi në gjendje të mjerushme, jemi fut në këtë vrim, tash i kemi nevojë për me bon një dua, si cili prej neve të sinqert me Allahun subhanahu wa taala, si cili prej neve mos me lan punën të cilën jemi kivo për Allah, vice me e cek tashti. Ti kur ti ishi nevojshëm, a ki mundësi me përmend diçka të Allahut te barekuta me thonë: Allah, unë kam nevojë për ti çështu edhe çështu. Këtu vëllazër janë 3 personat të kësaj ngjarje, të këtij rrëfimi, të cilin sicili prej tyre ka bën nga një lutje e cila ka edukat, neve na mëson se si duhet besimtari të kesën e kreditin e vet vazhdimisht vepra të mira. I pari prej tyre vëllezër që kemi protagonist në këtë ngjarje është njeriu zotniu i cili pas ka pas një shërbëtor, një punëtor, i cili në shej xhelozie, dhe kjo është tabiati i insanit, ka në revoltu se ki punëtori, ki zotëriu i pas ka pas 2 lloj të punëtorve. Punëtor që ja ka dhënë hakin në gjys dite, dhe punëtorit të cilët ja ka dhënë hakin në mbrëmje, kur është kri dita. Mirë po ki i cili ka në konë një punëtor i zakonshëm, i thjesht, ka në rebelu, ka në nervozu, pse nuk e ka rrugën njëjtë, sikur këto që punojnë gjys dite. Për arsye se këto të cilët kanë ankon, me thonë gjuhën tonë sot, eksperta asaj pune, njështër të asaj pune, e pas kanë punu punën gjys dite, mirë po hakin e kanë morë sa për tanë ditën. Edhe shka ndodhë, në shej revolti, po pëse unë me punu tanë ditën e këto gjys dite njët me pasë rrugën, e ka fugat aletin që e ka pasë në dorë, dhe në shej revolti është largue. Edhe kështu ndodh me njerëzit, subhanallah. Ka njerë, pse Allah i këti ka thonë, pse musum ka thonë. Allah i zban pa drejtësi, ma në men. Allahu subhanahu wa ta'ala si cilit në këtë dynja ja jep atë shka e meriton. Allahu mundet me në sprovu, kjo përjashtim. Mirë po regula Allahut, Allahu i jep suksese edhe jo muslimanve. Dëgjoni këtu. Allahu i jep sukses edhe jo muslimanve, për shkak drejtësisë që e kanë mesin e tyre dhe punës që hapin hakin. Allahu imposht muslimanët, i let të mjerushëm. A dini pse? Pse janë xhumafsha.
Janë njerëzit të cilët nuk lexojnë, njerëzit të cilët nuk dëgjojnë, saqë sot e dite, po ju ku keni mri si ummet, unë edhe ju ku kemi mri. Në sot edhe dersin i cili më bu më kon 30 minuta, ne veç ja bëna e hecmi. Se s'mumi me dëgju. Me i thonë dikuj me dëgju podcast 2 orë, 3 orë me dëgju. Po, unë e bona fakultet më baroj. Don, as ders nuk dojnë me dëgju. Lejmu me lexu, lejmë me mësu. Andaj edhe Allah nuk ban padrejtësi. Allah nuk i ban padrejtësi as një popullit. Andaj dhe ki njeri në shej rebelimi, ki punëtori apo shërtori, i pas ka thonë zotërijut në shej xhelozie, pse ai i mur ma shumë e kima pak, e pas ka fuk aletin dhe ka na rebelu dhe nuk i ka mor paret. Mirë po ki zotëriju pas ka qenë besnik, amanet gji, i pas ka nërë paret të cilën janë konë, pas ka bli tufa, dhensh, e lop, edhe deve, dhe Allahu subhanahu wa taala pas ka dhonë bereqet. Deri sa, me pak pare ka bli një, pi një ja bon 10, 20, 100, deri sa amush, a i veni ketë nga shumëzimi pasurijes. Dobi, lejot në islam, një njeri i cilin nuk di me bo tregti, po ka pare, mi adhon dikuj pare dhe mi thonë këshon, nga sasia që kemi me fitu, jo me thonën, unë i du 1.000 euro në mujtë, fitim, kjo është haram, me përcaktu shumën, po thot shembull, unë nuk di me bo tregti, po Allah im ka dhonë pasuni pare kam, unë s'jam ka tregtia i këfjelt, andaj unë t'i jap ti paret, ti e ban punën dhe munin, unë i jap investimin, dështimi është i djanshëm, në qohë se hupna të dit, ti ki hup kohë dhe mund, ti ki hup kohë dhe mund, ndërsa unë e kam hupën paret, edhe kështu bëhet, jo me i thonën, ti a ki punua po, e po tashi edhe humbjen e kina gjithë përgjis. Jo, kjo nuk është. Për posë në qohë se je borç, edhe boni ortak. Mirë po në islam, në qohë se dikush e bani investimin, edhe i lejot shumëzimi i pasuris dhe pastaj me pas hisën e ta. E ki njeri, pas ka vendos pasurien të cilën nuk e ka moraj, hakun e ti punëtori, shërtori, pas ka vendos me shumëzue. Edhe pas ka shumëzu, deri sa ka na bo një sasi e madhe pasuris, dhe aj një dit ju pas ka kujtu pas shumë kohrave, që ka hak të dikush me morë, kur ka met në krizë, se zakonisht njerit, kur ka pare, si kujton, kur met pa pare, i kujton atë 10 dinar, kush i ka met dikush në qajtore, njëre, mamen, 10 dinar më ke met. Don, ka rastet të tilla. Po ki zotëriu ka na kom besnik, njeri fjales, njeri besës, amanet gji, kur vjen ki me lip hakun e ti, i thot, bujron, o robi zotit, ku marë thot me morë hakun të këti, hakun e asaj dite. Këtu vëllezër, ka dalë në pahë sinceriteti të njeriut, se ka mujtë për një moment me dhonë, s'po më kujtosh. Mirë, po këtu ka dominu friga ndaj Allahut, friga ndaj Rabbul Aleminit, edhe i ka thonën, po, ti e ki hakin tone. Ka thonë, po berma, ka thonë, ke që ta shka e shë është haki jotë. Subhanallah. Këshire qëfar sinceriteti, qëfar frig respektin ndaj Allahut, po ke që kjo shka është e jotja. I thoti njeri, apo talësh me mua, unë jam haleli, unë jam punëtori thjesht, njeri i zakont, e ti po menon që mu talë me mua, po të vallahi nuk talëna, kjo është haki jot, ketë shka peshe. Aja tërë vëzër, i mur ketë pasurien shka kja ti, kretë shka pat, edhe i mur dhe nuk i la kur gjon, e ki njeri u i cili ishte imbujuar, ju zu vrima në shpel, bira në shpel, i qoj dur dhe thë, o Allah, ti nëse e din, ti nëse e din, nuk e ka për qëllim që Allah nuk e din, se Allah zdo se në din. Ja Rabbi, inneke ta'lem, o Allah ti e din, po tash ti e din, a e kumbo për një me për ty, apo e kumbo mu përmend, po këtë s'ka mu përmend, po e ka pas me edukat ndaj Allah. O Allah ti e din që une jam unu me bo për tyje. Ja Rabbi, inneke ta'lemu, o Allah ti e din që këtë veprim nuk e kam bo që mu lavdru, nuk e kam bo që i dikush me ma përmin, po këta e kam bo për hirë tane. O Allah, në qohë se e kam bo për hirë tane, lëvize guri, edhe lëvizi guri. Mi po jo mi aftushëm për medal. Andaj, pat nevoj edhe i diti me bo duar. E i diti ishte vëzër, ngjarja apo protagonisti i dytë, personi i dytë në shpellë ishte ai i cili ishte bamirës dhe i respektueshëm ndaj prindërve të tij. Dhe në rafimin që e cekëm pak më herët,
ki njeri ka në konë barit çoban, pas ka punu me dhen. Mirë po, si çdihet çobani duhet mu zgju herët edhe me shku mi kullos, apo mi qyt vend e ti në kullos dhe më kullot. Edhe ki një dit kur kanë ngritën, pas ka dash Zoti që barit çoban të tjerë pas ka ndar me herët, ka në transmetime. E kur pas ka ndar me herët, bariu çobani që e dini delet nuk ka hajnë ku kanë hongër tjera dele, lipin taze. Edhe ai pas ka dalë në kodra të tjera, jo të zakonta që ka pas. Deri sa pas ka lip, ka në koni kujdes shumë. A këshirë që të asose punën, dëmon që duhet, e kur ka në këthyje, ka në këthy vohën shumë. Edhe ka në këthy dhe i pas ka taku prind të ti, pasi që i ka shti kopene deleve ati ku duhet, ka në këthy dhe prind të ti ka në nëkonën duke pushu, duke flet. E këtu del vëzër ajo sinceriteti dhe dashuria ndaj prindërve. E në këto momente, duke i po prindi duke flet, kanë analë që ti ruja atyre qumshtin, tamlin, të cilin ata e kanë pi sefte, pasaj familja, evladat edhe gruja. Këtu vëzër nisen ka me të reguhe. Allahu subhanahu wa taala për respektin e prindëve shumë na flet në Kur'an. Wa'budullaha wa bil walidayni ihsana. Adhuroni Allahun dhe me prindërit silluni mirë. Sjellja ndaj prindërve është interesant, se zakonisht kur lexoj Kur'an tham, pse Allahu s'ka thënë adhuroni Allahun dhe sillni mirë me pejgamberët. Ha? Se me pejgamberët është vajib mu sill mirë, apo? Se është pjesë e besimit. Mu sill mirë me prindit, pse Allahu e ka sill më një herë? Pse Allahu shembës na thot dhe sillni mirë me fëmijët e juaj? A keni bëu këtë pyetje në herë? Allahu kur thot në Kur'an, adhuroni Allahun dhe sillni mirë me prindrit. A dini pse? Për arsye se dashuria ndaj evladit është e natyrshme. Dashuria ndaj evladit është e natyrshme. Njeri nuk ka sen që e do ma shumë se sa evladit. Ma në me në dynjo. Ki njeri ka tjef mi po nërveti. Do mi shke. Me shoke, me vla, me krejt. Do mon kitë kina njësoj, ama unë e kam pak ma shumë se ju. Kja natyrshmëri. Nuk mundet kërkush ka me kontestu. Kja natyrshmëri njerëzore. Mundet të pas në e preashtim. Preashtimi nuk ka regull. Mi po regulli a këshu. Njeri unë dunjo nuk ka dëshirë as koni me po mbi veti. Por pos kujt e vladin. E mirë, pse prindin me dasht? Më falni me respektu. Pse këtu i ka dhonë ki akon luft me vetë vetën? Për arsye se vëllëzër, dashuria ndaj prindit fillon pak e shkuptime të zbehet, se ka lodhje, ka angazhim. Ti e do babën, ama dush mu kujdes për ta, mi këshirë për ta, a tu flet, a shishnosh, a tu hangër, a i ka teshat e lame, do dhe më dhonë punë, po ti për familjen pse, për familjes prit interes, prit prej familjes që a i do të kujdeset për ti, do të bëj për ti, ama babën më e di që nuk ka interes prej tina, andaj këtu është dalimi vëzër, se te prindi, te baba dhe nana, vëzër të ndëruar, është dëmon tregim që ta prek zemrën. Se këtu vëzër, kjo është heroi i vërtet i kësaj ngjarje. Heroi i vërtet i kësaj ngjarje që ki i cili i ka dhënë përparësi ndjenjes ndaj prindit para dashurisë ndaj evladit. E dini pse? Allahu e ka bon emër, urdhër me respektu babën e nanën, jo evladin, se dashuria fillon të harxhohet nga prindi. Ti e do babën, ama evladin tani do më shumë. Kjo natyrshmëri. Allahu e ka kriju insanin, tabiatin, natyrshmëri njerëzore të tillë. Andaj zguxon askush me kontestu. Mirë, po shka qëllimi atë që njeriu kur ta bëjë vëllazër, tjesa baba, a evlad, i e përparësi evladit. Mirë, po këtu Allahu shka na ka thonë? Na ka thonë me adhuru Allahun dhe me usil mirë me prindrit. Me prindrit vëllazër edhe mu konë jo musliman, sidomos ka pleçnia, kur janë ndoshta fjalët e tyre janë pak të ranume, Allahu na thon në Kur'an: "Wala takul lahuma uffin wala tanharhuma." Mos guxo atyre më thon uf, po as mos guxo më ofendu ata. Kjo do të thonë është e madhe. E këtu vëllazër nisej konflikti kur njeri si di rregullat. Si di rregullat, si duhet të jesë raporti i tij me babën dhe me nanën, edhe si duhet të jesë raporti me gruaje dhe fëmijë. Don, me gruaje dhe me fëmijë është rezultati i dashurisë. Edhe me babën është dashuria, mos të keq kuptona. Mi po cilat dominon e kam për qëllim. Ndërsa te baba edhe te nana te prindrit duhet me dominue kush respektin ndaj Allahut dhe urdhri i Allahut që Allahu thot mi respektu ata. E këtu ne e kena të prerë këtë punë. E ky njeri është heroi i vërtet në këtë ngjarje. Për arsye se e nikë vladin e vet duke çajt,
Mirë po i dha përparësi që print e ti se ifte me pije shumë shta po tamël, për arsye se nuk do shte që aj të boje këta. Andaj, këtu është shumë precis. Ajo dy luftimi i mbrenshëm, që me bo me nal, me bo art, vish me bo film, që ta valloj s'munën me pikturu kërkush, s'munën as me aktru as kush. Qaç duhet me lujt shumë fort, se ki njeri duke po fëmijën e vet duke kajt, gruja të shut, duke i mashtru fëmijët, baba e nana janë duke flet. Në ato momente, kuj mi dhonë përparësi? Wa bil walidayni ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Allahu e ka bo emër, urdhër, Allah më adhuru dhe me prindit mirë mu respektu. Me prindit mirë respektu. E ki njeri e kish bo këta që një natë pas ka qëndru deri në mëngjes, deri kur abo sabaj, prindrit janë quhe edhe e kam po që e vladi tëre është mbi kokë, mbi kryt e tëre, duke qëndru dhe i kam thonë, pse ki bo këta? Tha nuk doshtë me ja u prish gjumin juve. Në leqit gjumin, tritë tonë sot në këtë zaman, i dhëno me babën, pse se ka thonë me i paguit cigarat, ose me lujtaj sport, s'ka me lujt s'ka pas par, ose me lujtën në kazino Allah në ruaj. Andaj dhe i dhënot edhe nuk fol. A e ma, qashtu aja? Këtë qashtu aja? Qashtu. Andaj, në këtë momente, vëllezër të nderuar, bariu, çobani, njeriu i respektueshëm i dha përparësi prindërve para evladëve. Dhe ngriti durë dhe tha: "O Allah, në qohë se unë këtë veprim dhe ti e din më së miri, që e kam bo për hir tane, o Allah, lëvize gurin." Dhe lëvizi guri mirë, po jo mjaftueshëm sa që mu qelë vrima dhe me mujt me hije apo me dal prej atyjt. I treti, vëllezër, protagonisti i tretë në hadith është njeriu i cili është vule e veprës, peçati i kësaj ngjarje. Është njeriu i cili e dashuronte një femër shumë, të cilën e kishte të afërm, dhe e shif ke çdo ditë. Dashuria njeriu e de, e pijaf. Dashuria diçka që njeriu kur e don diçka, mundohet gjithçka me bë vetëm bere në si. Bile të arabët është një rast, thirët dhe i thud me xhnunu Leila, i dashuruari në Leila. Sa që ki dashuruar transmetohet, shumë shënohet për ta, si raste dhe ndodhi, thuhet që njëre pas ka pa një qenë, dhe pas ka shku dhe pas ka qafë. Dhe i kanë thonë, pse i duke qafë, ka thonë, ndoshta ka kalu ka Leila dhe e ka qafë Leila, e ka prek Leila. Apo në rast tjetër ka kalu ka muret, dhe i ka puth muret, ka thonë, pse pi prek dhe pi puth muret, ka thonë, këne ka kalu Leila edhe është koni dashurum. Edhe i bën Kajmi, rahimullah e cek, që dashuria njeriu në qërën. Ban veprime të cilët nuk ja merr menja njeriu normal. Dehet, hipnotizohet kur e do dikanin. Çdo mënyrë, vish me ran në sy. Shkon shembull e pagun kët kafën, vish ti përmendet e imre që ki është ai glavni që ka paguaj që ajo Hanamigja Gjetani e imre natina që të bere ki domethënën që kush është dikush kryesori. Edhe kjo ndodh vëllezër të nderuar në rast se njeriu dashurohet. Mirë po, këtu janë kon dy akte. Dashuria dhe veprimi i aktit të zinos. Se dallon njeriu me dash dikan dhe me bë zinë. Ka shumë njerëz që nuk e dojnë dikanin, Allah na ruaj nga zinaja, ja Rabbel Alamin. Mirë po do vetëm ta kryej aktin, nuk e do. Po shejtani ja heshon për momentin, thotë unë nuk du me çu jetë me ta, nuk du me kriju familje me ta. Po ta kryeni akt, Allah ju nderoft, edhe na ruaj neve dhe familjet e tona, ja Rabbel Alamin. Mirë po ki leçi ka dash kur i ka ardhur shanse dhe ka ardhur mundësia me bë fajishe e ka bë. Apo ka dash me bë falni. Dhe ki njeri, subhanallah, me zemër vazhdimisht ju ka ofrua asaj. I ka thonë fjalë të amla, sikur që dojnë gratë. I ka bo dhurata, mirë pa jo nuk ka ra në grackën dhe dëshirën e ti. S'ka dash me bo gjuna dhe mëkat. Mirë po deri sa një dit ka na vështirësu gjendje e saj ekonomike. Edhe kjo nuk do me thonë që është halal, pse ka bo këta kjo. Mirë po nga halli i madh që e ka pasën, ka ra me një dërt, ka shku te kaj dhe i ka thonë, o ti njeri, kam nevoj me mdhanë në ha pare, borç. Edhe bujrë me mu shka dush ban. A i erë shanca këtina. I mledhi pare, se s'pat 100 denar, 100 denar të arit. I mledhi, i mur se bepet, shkoj ati dhe adha asajna. Në momentin që Allah ju nderof, ka në hadith, sikur se njeriu që i afrohet gruje së vet, në çish i ka falë Allahu, në ato momente ajo në shej frige, sa ajo e trishtueshme, në shej dhune, sa ajo nuk është me dëshirën e saj.
Në ato momente aso ju kujtu Allahu, sa jo me zor shkoj, nuk shkoj për qefit ati. Tha ki frigën Allahut, mos ma hum vajzërien, eja tha shpijes nga dera dhe mos i shkon nga dritarja, mos hajde pali qa. Subhanallah. Shire, natyrshmëri është kjo gruja, se i kam vit paret, tash i hiku se unë i mura paret, hik mo tashti. Amo këtu del në pa friga ndaj Allahut. Këtu këtë sebebet, ki me vite e ka dasht, i ka orë shanca me këput lullën, me nuhadhen i morer. Ki akonën që ka falë Allahu, kitë aktet, kur kus që ka pa përpos Allahut, i ka vonë që ato momente. Ki frigën Allahut, mos ma hum vajzërien dhe eja unazën mere, ka duhet e jo ka nuk duhet. Subhanallah. Në këto momente, vëllezër, ki njeri dëshire e madhe, se dallon akti i asajna, që pi frigës ka dash të alargoje, edhe dallon ki që alargu me dëshirë, non ki ka pos kitë sebepet, e ka pagujt, e ka dash, me nëse e ka prit, në qëto momente, subhanallah, ju ka kujtu Rabbul Alemini. Shka? I tha, ki frigën Allahut. Kjo fjala shumë e madhe. Të ne sa ndikon ka njerë, kër na thot dikush, ne i na te boni punë dhe dikush na thot, o gjo, mua shemë, ki frigën Allahut, o gjo. A na kollet ne i vaj alarmi që mu nal, apo ne, ki frigën Allahut, apo se i kam qera ka frigën Allahut, që tu s'pi kam frigën. A ndodhë të ne qështu, a aktivizot alarmi, ki frigën Allahut, kër më thot mu dikush, o gjo, ki frigën Allahut, a aktivizot, jo. Normal, shumë normal. E kjo problemi vëllezër. Këtu kur neve, domthonë kur kena fetva me xhet, ne lipna 800.000 vlon fetvaja. Sot ka shumë fetva vëllezër. Sigura i pari që më javon hakim pundorit, shembull kur dëna me xhet fetva e xhena. Sot ka hoç që ta ban drejt, ka hoç që ta ban kit me kodra. Domthonë çish dush. Për fatkeqin është materializuar dhe feja. Domthonë i ki lloj-lloj. Do dikush me ta bë avtoban, ta ban avtoban. Kit fetfat jep, kjo halal, kjo halal, kjo halal. Vozit ja butoni. U zhivaj. Ai tjetri vjen ta ban kit kodra, buton. S'le munal asnjëherë drejt. Vishta për të nalt, halo të nalt. Ti lut, halo të nalt. Domthonë çfarë dush gjën? Andaj kur thuaj dikush ki frikën Allahut, aktivizohet në alarmi tek drita e kuqe, ki frikën Allahut. Samafor, nalu, unal, leq unal, nuk jam ur paret, i tha paret maj, mos t'i këmëron maj, edhe e vazhdu njëte me ndërshmëri, ajo e ndërshme dhe ki i ndërshëm, pat mundësi me bo aktin e mardhonjes, Allah i ndëruf, mirë pa aj, nuk e lejoj vetën me shkelen dhe me shkue, andaj dashuria e cila e de njerijun, dashuria e cila ka njerë njerijun e që me bo budalakina, te ki e mbizotrej friga Allahut. Kër ja përmeni Allahun, stop. E ki njëri që i dur dhe tha, o Allah, që usën e kam bo për hirtë anë. Këshire, njëri me bo di shka për hirtë Allahut, me elanën, tha pejgamberi unë sallallahu alaihi wa sallam, qëni salavat me pejgamberin sallallahu alaihi wa sallam, men tërëka shejën lillah, awad Allahu khajram min. Tha pejgamberi unë sallallahu alaihi wa sallam, kush e lën një gjë për Allah, Allahu do t'ja zaventësoj më mirë sa jo. Pastaj tha Allahu te barek te në Kur'anin famëlar, wa amma man naha an-nafsa 'anil hawa. Dhe ai i cili e ndalon e pengon vetin e tij nga haramet, nga ajo të cilën e ka ndaluar Allahu. Fa innal jannata hiya al-ma'wa. Vërtet që xheneti do të jetë vembanimi i tij. Kush e nal vetin për hir të Allahut, vembanimi i tij do të jetë xheneti. Allah na bëj prej tyre ya Rabbul Alamin. E ki njeri kur e nali vetin normal që Allahu e nderoj. Me shka e nderoj? Kur i çoj durt kitha ya Rabb. Unë kam bë këtë vepër që ajo ka qenë e nevojshme për parë, kum dash, ku marr aktin me bë krejt, ku marr mi bë, o Allah, nëse e kam bë për hir tonë, o Allah lëviz guri. Unë tash e vetëm për vesë dhe juve. Me vëmi që durt, me shakina me lutë Allahun. Për shka kona i vejpër që unë edhe ti, mësë më kalëzo. A e di ti dhe Allahun i vejpër shka nuk i lavdru para njerëzve. A e di një vejpër që ti e ki bojë rizalila, për Allah. I munu ti dhe Allahu ati me pas hise. Që to është shumë më rëndësi. Ama jo njeri vish një me rujtë edhe me qëta non stop me përdor. Po baraj për jetë alëser, sa hargjohet kartela. Po ati dush me mush, që do në qëllimi, kreditin në kartel dush me mush vazhdimisht. Jo ti unë e kam një punë edhe me qata, serqet me zënzot, o Allah i kum një muni studentit, ose Allah i kum një muni njonit mahal, o Allah i kum bos shta, seher. Po ti seherit e përmina, po u hargjua jo njëra. Mushe me dishka tjetër, bani një vej për tjetër. Kështu duesh vazhdimisht luft më kom vëllezër të nderuar.
Andaj, cënë akrediti jonë që mi ngrit dur të Allahu dhe me lutë Allahun. Allah në e pranof lutje tona, ja Rabbil Alamin. Për fund, si që dini, qka na udhëzon, apo qka të përfitojmë nga ki rëfim, e para vëllezër, nga ki rëfim përfitojmë se për mu afru të Allahu subhanahu wa taala nuk duhet njeriu të afrohet apo të kërkoje afrim dhe lehtësim në përveç gjanëve të ndaluara. Si për shembull, njeriu me shku te seirbasi. Si për shembull, me shku në përtyrbe dhe teqe dhe në përvorreza. Si për shembull, as Muhamedit sallallahu alaihi wasallam te vori nuk ban mi thonë ja Rasulullah kam nevojë. Tu kanë gjallë po, mas e ka dek, nuk ban me shku te vori. Te vori shka shkojmë ne, dhe në Esselamu alejke ja Rasulallah. I qëjmë salavat pejgamberi dhe i qëjmë selam. Dua, Rabbul Aleminit, ja Allah, ma mënso shefatin e Muhamedit a.s. Ja Allah, ma mënso më konë shoqrin e Muhamedit a.s. Ja Allah, ma mënso me pi uj nga dora u keutherit në atë bazen të pejgamberi unë sallallahu a.s. Qështu po, ama ja Rasulallah, te vorret, naj, nuk lejohet, as se si. Kjo bile hinë në shirk, Zot na ruaj. Njeriu me lut dikant tjetër përpas Allahut, del prej feje, Zot na ruaj. Andaj këtu, kia hadith na me kuptu që këto kur ishin zor e lutën Allahun me veprat e mira lejohet me bëhe ndërmjetësim. Lejohet me veprat e mira me bëhe ndërmjetësim apo me thonën o Allah, për hatër të Kuranit që e kum lexu, o Allah për hatër të sadakat që e kum dhënë, o Allah për hatër të agjërimit të Ramazanit që e kum bë, lejohet çështu me kërku të Allahu te bareke ve taala. Dy vëllezër nga përfitimet. Hadithin e tregon, apo ngjarja na tregon, që Allahu i nderon miqtë e tij, në këtë rast evliat, njerëzit e mirë, me gjëra të cilat në synin ton duken të jashtëzakonshme dhe nuk janë normale dhe të natyrshme. Tre vëllezër, Allahu nuk pranon nga veprat e veta e mira dhe ato shka i do vetëse të vërtetat dhe të sinqertat. Allahu nuk pranon nga robrit vetëse veprat e sinqerta. Andaj këto kur i ngritën durt i tregun që ja Rab, vetëm këto për ti kemi bë, si kemi bë mu lavdru. Një ashtu vëllezër, nga kjo hadith, nga kjo ngjarje, kuptojmë që njeriu ka obligim mi i dhon përparësi prindërve, sidomos kur t'janë ata në moshë që nuk mundën më për kujdes për vetveten e tyre, mi i dhon përparësi para gruajes edhe para evlatëve. Për arsye se gruaja dhe evlat janë me dashuri, i qaf, i përgdhel, ko di shka ki interese tjera, baban edhe nanën mundësish vëllezër të nderuar, më i respektu, sidomos kur neve na vjen ajo interesi, a me shkum pushim me gruajen, a me lën baban e nanën me heksh aty ku dojnë ato këto në të rrinë, apo me këshir mi alon dikuj u ha derisa dvinan edhe t'i bëna qefet e tona. Përfitim tjetër vëllezër, njeriu i mjafton që vazhdimisht ta lipe pasurinë me halal. Mos ta këshire vallahi që shi vjen. Për arsye se halali është më i bereqetshëm. Mundet me pas sasi, por nuk ka bereqet në të. Ky njeri i cili ja dha punëtorit e tij, shërptorit e tij pasurinë, nuk u friksu që Allahu ka melon të varfër. Andaj njeriu e drejt, njeriu i cili fiton me halal, Allah do t'i jape pasuri dhe bereqet në të. Një ashtu duhet këtu përfitimesh me dhon hakun punëtorit. Do me dhon hakun punëtorit, nuk guxon me bëj hile, për arsye se ka hadithe që me dhon hakun punëtorit para se t'i thotë djersa e tij. Një ashtu më harujt hakun njëri tjetrit, pasurinë. Unë ta punon një amanet dhe ti me pas kujdes, sidomos në këtë zaman jetojmë në kohra të çuditshme. Domthon ti me pas një kojshi sot, zguzom i kallzu që Allah t'ka dhënë pasuri dhe bereqet, se i pari shka ta ban sherrin a kojshia. Dit vedh me janë shpejt. Për arsye se këtu nuk e ruajnë hakin e njëri tjetrit. Bëjnë zina me kojshike, vjedhin te kojshia, shpionojnë, të në të zezat i bëjnë në mezveti, edhe për fat keqen kjo ndodh te lagjet e muslimanëve. Të ne, u vedh kjo banes, u vedh ajo shtëpi, u boni kjo, u boni ajo, kit mesin ton për fat keqen. Allah na përmirësof. Dhe e fundit vëllezër, pa dash me zgjat shumë, është këtu del nga përfitimet e këtij hadithi, del që pejgamberi unë sallallahu alaihi wasallam i ka treguar rëfimet në formën artistike, në formën që sahabët e kanë përjetu. Unë mundova sa do pak, ndoshta jam koni mangët, që vetëm me pasat paraftirimin duke hec, duke shku, për një moment ja filloj shiu, për ati shiut ato hikën, se ke i rëmbyshëm, të shkoni thjesht, ato kishin i pe kishin net, jo, i rëmbyshëm, shumë i dëmshëm, hinën në birë, kur hinën në birë, ju mlu, pejgamberi unë së me ka kalzu, duke përjetu, kitë shpet ka ndodhë, tu hec, janë isi shiu, minjer hinën, kitë ka ndodhë për një herë.
E kjo ka qenë forma e elaborimit dhe tregimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe siç e kam cek dhe e përsëris, këto tregime dhe rrëfime nuk janë për mi shti njerëzit në xhon. Çdo tregimi i ka ngu Ebu Bekri, i ka ngu Omeri, Othmani dhe Aliu dhe të tjerët. Allahu na rinjall me të në xhennet, na bani Allahu në çose e zgjatëm. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Allah shpëlbej për ndazimin. Bujra.